Nga promovimi në xhami deri tek sulmet ndaj tyre. Çfarë po ndodh me profesor Nusret Pllonën? Nuk la derë të xhamisë në diasporë pa trokit për me promovu dhe njëherët për me shit librin e tij. Në çdo qendër islame në diasporë, profesor Pllona ishte e mirëpritur, madje duke shitur goxha libra në këto qendra. Profesorit që po i pengojnë xhamijat në vende diasporë, dikur nuk i pengonte të thonte se kjo është mikpritje vllazërore. Po sot ku mbetën këta vëllezër? Ku mbet mirënjohja? Kur tribunat apo aktivitetet fetare kombëtare u ndalen për profën e nderuar Nusret Pllona, ai harroi bukën që e hangër dikur. Tash profesori po derdh lot krokodili se ku po shkojnë parët e vëllezërve dhe motrave tona në diasporë. Parët nuk po shkojnë më për librin e tij, por po shkojnë për ndërtimin e xhamijave. Madje profa nuk hezitoi as edhe me i thonë në mënyrë ironike hamam xhamia. Do me thonë, kur në xhamia mundesh me marr parë, mundesh me shit librin, ato janë aktivitete dhe mikpritje vllazërore. E kur ndalet taxhia, atëherë ato muna me i quajt hamam xhamia. Nëse në këto xhamia ka fonde të dyshimta nga Rusia, Irani e kështu me radhë, atëherë profesor na i kthe parën sepse nuk i ki halal. Kështu që parat që i ke marrë nga fondet për Rusisë e për Iranit, na i kthe se kena nevojë hala për xhamia. Ironia më e madhe është se pikërisht në qendrat kulturore islame shqiptare në Zvicër dhe më gjerë, ai ka promovuar librat e tij dhe ka përfituar financiarisht për tyre. Ai ka gjetur mbështetje dhe hapësirë publike duke promovuar dhe shitur librin e tij. I shohëm bashkë disa fotografi nga aktivitetet e profesorit të nderuar Nusret Pllona që i kanë mbajtur në xhamijat të cilat financohen nga Rusia, Irani e kanë para të dyshimta. Nëse dikur të kthehemi pak mbrapa. Çfarë kanë bërë xhamijat në diasporë? Këto qendra islame në diasporë kanë mbledhur qindra e mijëra euro për fondet për UÇK-n. Qindra e mijëra euro janë mbledhur për fonde të ndryshme, si për arsim, për ndihma humanitare e sociale. Këto qindra mijëra euro janë mbledhur në dyert e këtyre xhamijave në diasporë. Profesor Pllona, se duket ka harruar se roli i xhamijave në Kosovë dhe diasporë ka qenë, është dhe do të mbetet shumë i rëndësishëm, sepse në ato xhamija që ju profesor i atribuoheni me terma fyes, janë frymëzuar e brimosur Ymer Prizreni, i lidhjes së Prizrenit dhe të gjithë rilindasit e kombit shqiptar, që ngritën kombin tonë në piedestal, e deri tek krye heroi i kombit, komandanti Adem Jashari. Se duket profa u shpenduar pas presionit publik që është bërë atij, së fundmi ka shkruar një status të gjatë në rrjetin social Facebook. Mi kanë kërcënuar vajzat brutalisht, ka marrë shumë mesazhe kërcënuese. Nusret Pllona si duket u shpenduar, duke thënë se është keq kuptuar dhe i është nxjerrë nga konteksti i video. Këtë në fund, mos të harrojmë se ish bashkëpunëtori dhe arkivisti i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Esat Shala, i ka reaguar Nusret Pllonës. Unë jam shqiptar i besimit islam, kështu kam lind dhe do vdes. Çdo person që më ofendon fen mua, te unë nuk do të ketë vend, aq më pak falje.